Rreth 200 efektiv të drejtorisë vendore të policisë Tiranë përfshirë edhe repartin Shqiponia, rrethuan godinën e gjykatës së lartë që prej orës 8:30 minuta. Ata u vendosën kordon rreth godinës për të parandaluar çdo akt të dhunshëm të protestuesve ndaj kësaj gjykate, e cila ndërkohë po shqyrtonte dosjen për logon e PD-s. Ndonë se kërkesa e paraqitur në policinë e kryeqytetit nuk specifikonte që rrugët do të blokoheshin, protestuesit e blokuan rrugën përpara gjykatës, duke shkaktuar edhe blokimin e qarkullimit të automjeteve. Drejtori i policisë Tiranë Torin Voca i pati edhe një debat me drejtuesit e Partisë Demokratike për zhbllokimin e rrugës. Pas qëndrimit për para godinës së gjykatës për më shumë se një orë, protestuesit u larguan paqësisht dhe gjatë gjithë protestës nuk u shënua asnjë incident mes tyre dhe forcave të policisë.